Numëri i viktimave nga zjarët e tërbuara në Kaliforni ka arritur të shmë në 31 duke të i kaluar kështu rastin më më shumë vdekje të regjistruara në histori në këti shteti. Të kësa ekipe të e korkimi gjetën e dhe gjesht trupat të tjërë në përpjekit e tyre të ethshme me sërënojave. Imbiquaj të uri Camp Fire, i rënë në pyet e zonës malore të Sierra Nevada në veri të Sacramento, është më i maldi dhe më shkatrimtari ndër dhjetra feret e këtyre ditve që kanë detyruar deri më sot, evakuimi në mbi 250.000 njerëzve kanë shkrumbuar mbi 6.400 shtëpi në qytetin Paradise, atë sa thuhet madje e ta ke gjdukur nga harta. Sot janë rikuperuar edhe 6 trupat të tjerë të pajet, duke e quar numrin total në 29 viktima, tha shërifi i zonës, Kori Honea, në një konferencë për shtyptës të djelës së vonë, në fundin e ditës e 4 të përpjekjeve të paza konta për të përmbajtur flakët. A i shtoj se të gjithë të pajetët e fundit janë gjetur në qytetën për Të pak të nëtritet e një persona thuhet të këtë humbër jetë në zonët e prekura nga zjarin në veri e jukë të Kalifornisë. Atje ku ty mbytës kam buluar qedhin dhe djedhi vështirë se duket ndë njëherë. Në teren, makina të shumë të shihën të shkrumbuar atë të cilat ju ja akam vetëm skeleti, dërsa shtëpit janë këthyrë në grumbu i që digjen me ndo një mur të ullësh, apo o gjak të mbetur rastësish në këmbë. Me gjitha të, djetra njërës rezultojnë të shdukur, gjë që mund të apërketsoj e ndë bilancin e viktimave nga zjarët në Kaliforni. Disa zona të prekura nga zjarët thuhet të kenë betur edhe pa shërbim telefonik të lëvishëm, për shkak të dëmtimi të infrastrukturës.